Kam shqetë sonësh, unë për shumull, hyra dje dhe pash, dje të nëzite TikTok-u disa gjëra krejt ndryshe, se kuptova, të nëzite gjëra që të motivote për jetë, kishe fjalë të ëmbla dje. Si, është kjo algoritmi? Jo, algoritmi jo nuk është i njëtë me algoritmin tim. Dhe më thënë, sepse gjithë gjithë që ndodhë në media sociale, si po në TikTok-u, Instagramit e tema rad, është gjithë gjithë bi... ajo përqenë qëfar sielje, ajo kuptonë se qëfar sielje që këtin, në në fillim të lanqonë 100 video random linë, do më thënë nga sporting, nga shkenca, nga gazetaria, nga muzika, e të mëradhë, dhe në momentin që ajo fillon gjatë tyre 100 videove, kuptonë se ty të përqenë i apasionuar pas shkencës, një video nga shkenca të shikon nga fillimi dherin fundë, i bën like një video të shkencës, bën share një video miqve tu, pastaj, algoritmi fillon në i farë mënyre lidhet me mishte tu. Do me thënë, ajo shikon se qarë përqenë mishte tu dhe fidiot fillon shfaqë të njëtët. Nuk e se jam i registruar, atë jeshte shkarkova që për parë. Ajo prapë erua në cookies, erua në sesion që e të kashen në gjuhën teknike, dhe ato cookiesin e përdor Apple-i, ose Android-i, në rrasë konkret, nuk e di që a telefonike, Apple-i, e përdor Apple-i për t'ja dhenë edhe palve të treta. Do me thënë, nuk e di a gëmëre që ti ku shef një gjën TikTok, mbas pak orësht të njëtë në video, po të njëtë në video, ti e shikon në Instagram. Qa dhe thot që ti je profilizuar si user? Dhe më thënë, gja rrjetet social të ka profilizuar dhe di se qatë përqenë ty. Dhe një farë mënyre të imponon të që të bësh blerje tjera e të mëra. Tani, më shumë të rinjë, nuk është se shojnë, ata më shumë kryojnë video, pra shfaqen live, muam për shumë ati dinin edhe gra që këndonin, kërceni, magi edhe që bërin gjellën, i fusin dhe i muzikë shu, popullore. Shfaqen live, sepse për userat jo shqiptarë, në përgjithësi personat që bëjnë paranga nga TikTok-u, nuk e ka një userin të hapur në Shqipëri, kanë hapur një shtetë tjetër, me një numër të huaj telefoni, kështu që edhe kjo gjë e bën, ndoshta edhe më të vështirë për ta kontrolluar, se mund të bllokojnë Shqipëri TikTok-u, po këta content creatorat janë regjistruar në Gjermani. E ka mu si pyetje këta. Dhe çështja është që TikTok-u i stimulon këta përdoruesit që të bëjnë live streams, të bëjnë para nga kjo gjë. Dhe në momentin që njerëzit stimulojnë për të bërë para, e shohin si punë këtë gjë. Ka që shumë fitohet nga kjo live streamin dhe TikTok? Po, kështu thonë. Se nuk besoj se shumica për shumë le bëjnë për qefë, e bëjnë për të fituar. Pa tjetër që shumica e bëjnë për të fituar. Shumica e bëjnë për të fituar dhe në momentin që dikush fiton... Pa punuar, duke ndajtur aty. Duke hargjuar kohën e ti për të kryuar materiale, kontente, tjeme radhë, për publikun e gjërë, pa tjetër, në momentin që është përblejt dhe i e përqenë këtë gjë, a i vazhdojnë e këthe në profesion këtë gjë, edhe duke mos dalë nga shpia fare, duke mos pasur edhe asin kosën full fare.